Apo troket lufta në Europë? Një analizë mbi hijet e Ukrainës, gjakderdhjen në Palestinë dhe kërcënimet që afrohen. Një epokë e re pas vitit 2022. Që nga momenti kur Rusia nisi pushtimin në shkallë të gjerë të Ukrainës në shkurt 2022, Europa nuk është më ajo që ishte. Për herë të parë pas dekadash, kontinenti u përball drejt për drejt me një luftë konvencionale të madhe në kufijtë e tij. Ky konflikt i përgjakshëm, që ka vrarë qindra mijëra dhe ka shkatëruar qytete të tëra, ka tronditur balancat e sigurisë, ka ringjallur frikën e luftës së ftohtë dhe ka hapur një epokë të re për NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Në samitet e fundit të NATO-s, shtetet europiane u detyruan të pranonin realitetin e ri: rreziku nga Moska nuk është kalimtar, por afatgjallë. Shpenzimet ushtarake po rriten me ritme rekord, ndërsa trupat dhe armët po zhvendosen drejt krahut lindor të aleancës. Gjermania, Polonia, vendet baltike, madje edhe shtete neutrale si Suedia e Finlanda kanë ndryshuar rrënjësisht strategjitë e tyre të mbrojtjes. Europa po përgatitet për një periudhë të gjatë antagonizmi, jo për një krizë të përkohshme. Ukraina, fronti i parë i një lufte që mund të zgjerohet. Për shumë kënd, Ukraina është betejë testuese e shekullit 21. Ajo do të përcaktojë nëse një fuqi e madhe mund të përdorë forcën ushtarake për të ndryshuar kufijtë në Europë. Nëse Rusia fiton ose arrin të imponojë kushte përmes lodhjes së perëndimit, precedentet do të jenë fatal për gjithë kontinentin. Megjithatë, edhe një armë pushimi i përkohshëm nuk do të thotë paqe. Moska ka treguar aftësi për të përdorur mjete të tjera: presion energjetik, sabotim, propagandë dhe sulme kibernetike. Lufta hibride tashmë është realitet. Spitale, sisteme ujësjellësi dhe transporti në vende europiane janë goditur nga sulme të lidhura me aktorë rusë. Dronët, raketat dhe sulmet kibernetike e bëjnë konfliktin të ndjehet i afërt, edhe nëse tanket nuk kalojnë kufijtë e NATO-s. Gjurmët e gjakut në lindjen e mesme, një plagë që rrezikon të hapet në Europë. Paralelisht me frontin ukrainas, një tjetër zjarr po digjet në lindjen e mesme. Operacionet ushtarake të Izraelit në Gaza kanë sjellë një katastrofë humanitare të paprecedent, të cilën shumë organizata ndërkombëtare e kanë cilësuar si gjenocid kundër popullsisë palestineze. Të vrarët numërohen me dhjetëra mijëra, shumica gra e fëmijë. Shkatërimi i spitaleve, shkollave dhe infrastrukturës bazë ka zhdukur të ardhmen e një populli të tërë. Por kjo nuk është vetëm një çështje humanitare. Pas tetorit 2023, konfliktit ju shtuan fronte të reja. Hezbollahu nga Libani ka goditur veri të Izraelit, Houthit nga Jemeni kanë sulmuar anije tregtare dhe kanë lëshuar raketa në drejtim të rajonit. Ndërkohë Izraeli ka ndërmarrë sulme edhe jashtë kufive, duke goditur interesa të lidhura me Iranin. Çdo incident i tillë rrezikon të shkaktojë përshkallëzim rajonal, ku mund të përfshihen fuqitë e mëdha. Për Europën, kjo përplasje ka pasoja të menjëhershme: çmime të rritura të energjisë dhe naftës, rreziqe për linjat tregtare dhe transportin detar, rritje të flukseve migratore dhe rrezik për radikalizim të brendshëm. Çdo raketë e lëshuar në lindjen e mesme ka një jehon direkte në Bruksel, Berlin apo Rom. Dy boshtet e krizës që takohen në zemër të Europës. Nga njëra anë, agresioni rus në Ukrainë, nga ana tjetër, gjakderdhja në Gaza dhe përplasjet e Izraelit me fqinjet e tij. Në mes, Europa që ndjen presionin nga të dy drejtimet. Energjia, Rusia përdor gazin si armë politike, konfliktet në lindjen e mesme rrezikojnë furnizimet globale me naftë. Europa mbetet peng e këtyre zhvillimeve. Migracioni, lufta në Ukrainë solli mbi 5 milion refugjat në Europë. Një shpërthim rajonal në lindjen e mesme do të shtonte valë të reja njerëzish që largohen nga dhuna. Siguria kibernetike, sulmet ruse tashmë godasin infrastrukturën europiane, aktorë të tjerë mund të përdorin konfliktet si justifikim për të sulmuar. Polarizimi politik, dezinformimi dhe propagandat ushqejnë ndarje të brendshme, duke dobësuar unitetin europian. Rreziku i një shkëndije të vogël. Historia ka treguar se luftërat e mëdha shpesh kanë nisur nga incidente të vogla. Në kushtet aktuale, ku dronë dhe raketa të shkurtra përdoren çdo ditë, një aksident ose një goditje e paqëllimshme mund të përshkallëzohet brenda orësh. Përplasjet mes Izraelit dhe Libanit apo provokimet në hapësirën ajrore europiane janë shembuj të qartë të këtij rreziku. Çfarë po bën Europa? Europa nuk po qëndron duar kryq. Vendimet e fundit tregojnë një kthes të qartë.
Rritje të shpenzimeve ushtarake, shtetet e BE dhe NATO po investojnë miliarda në armatime dhe logjistikë. Forcim të mbrojtjes kibernetike, sulmet ndaj infrastrukturës kanë detyruar vendet të ndërtojnë sisteme të reja sigurie. Diplomacia aktive, përpjekje për të parandaluar shpërthimin e një lufte të madhe rajonale në lindjen e mesme. Menaxhim humanitar, plane për refugjat dhe ndihmë emergjente për vendet kufitare. Është lufta e pashmangshme? Jo. Lufta nuk është e paracaktuar. Por rreziku është real dhe i lartë. Çdo vonesë, çdo iluzion se gjërat do të qetësohen vetë, mund të jetë fatale. Europa duhet të marrë vendime të guximshme. Të mbështesë Ukrainën deri në fund për të shmangur precedentët e rrezikshëm. Të investojë në siguri dhe mbrojtje kolektive. Të mos mbyllë syt ndaj gjenocidit në Palestinë, sepse dhuna e atjeshme është benzinë për zjarret globale. Të forcojë diplomacinë dhe rolin e saj si faktor paqeje, jo vetëm si pasues i SBA-s. Trokitja është këtu. Lufta nuk ka nevojë të vijë me tanke në kufi për të trokitur në derën e Europës. Ajo tashmë po troket, me dronë që sulmojnë infrastrukturën, me raketa që shpërthejnë në lindjen e mesme, me miliona refugjat që kërkojnë strehim, me polarizim që përhapet në shoqëritë tona. E ardhmja e Europës do të varet nga zgjedhjet e sotme. Nëse udhëheqësit europian zgjedhin forcën, unitetin dhe drejtësinë, ka ende shpresë. Nëse zgjedhin indiferencën dhe përçarjen, atëherë historia mund të përsëritet dhe atëherë lufta nuk do të trokasë më, ajo do të hyjë brenda.